Përshëndetje, ku do të jeni të lëshikues të radhe televizionit Syri Blu. Sot kemi tëftuar Zotin Hakil Atifi, kryetar i ledhës demokratike Dega në Zvicër, mandat nga 3 mars 2007 deri në 2015. Përshëndetje, Zotin Latifi, dhe në emër të radhe televizionit Syri Blu, po dhe në emër të timin personal, them mirë se keni ardhë. Përshëndetje edhe nga ana ime, mirë se u gjeta, shëndes edhe stafin e televizionit Syri Blu dhe gjithë shikuesit e televizionit Syri Blu. Po, është intervista e parë në televizionin Syri Blu që vini, apo? Po, është, është. Atëherë, edhe njerë ju thëmë shumë faleminderit për ardhjen tuaj edhe t'jen radhas shumë të ardhme tjera. Shikues të radhë televizionit Syri Blu, intervista ka të bëjë më shumë për kuvendin e LDK-s në Zvicër të 10 maj 2015, por edhe disa tema të mërgatës në Zvicër. Zoti Latifi, si kryetar i Lidhjes Demokratike në Zvicër, keni organizuar kuvendin zgjedhori të mbajtur më 10 maj në Burgdorf të kantonit të Bernit. O, ashtu, ashtu, në bazë procedurave statutore dhe rregullores për zgjedhjet në kuadrin e lidhjes demokratike të Kosovës, edhe Dega e LDK-s në Zvicër, gjithsesi kryesia e Degës së LDK-s në Zvicër, bëri të gjitha përgatitjet me kohë që jetë një kuvend i suksesshëm, duke patur parasysh edhe kohën e mbajtjes së kuvendeve zgjedhore në Perëndek. Në fillim patëm një hezitim të nëndegve dhe një vënes për të startuar me kuvendin, bajtjen e kuvendit, me gjitha tënë nga 12 marsi filluam me mbajtjen e kuvendeve dhe të përgatitjet që i bëri kryesia shkuan ashtu si pas dinamikës që kishim para pa. Zoti Latifi, si kryetar i Lidhjes Demokratike Dega në Zvicër, keni organizuar kuvendin zgjedhori cili u mbajt më 10 maj në Burgdorf të kantonit të Bernit. Kuvendi u mbajt më 10 maj dhe u zgjodh kryetar i Lidhjes Demokratike Dega në Zvicër, Shefqet Dibrani. Na thoni pak rreth kuvendit, si u mbajt dhe përse është anulue. Kuvendi i Lidhjes Demokratike Dega në Zvicër, ashtu si që thatë, është mbajtur me 10 maj 2015, është si rezultati një punë dhe një angazhimit përbashkët, dhe thëtë nuk e kam përgatit kuvendin vetëm unë, po është punë ekipore, që ka qenë përgjësi e kryesisë e Degës e LDK-s në Zvicër, natyrisht në atë përgjësi jam edhe pjesë e asaj përgjësie. Njëherit është rezultat i një pune dhe 4-vjeçare që është bërë, dhe që unë mëndum që në përmes raportit të punës që e paracita unë dhe raportit financiar të paracitur nga arkatari i Degës, të mëndum të paracesim në detaje punën e një veprimtarie të kësaj Dege, kuptohet me gjitha në Degët që veprojnë në kuadrë të Degës e LDK-s në Zvicër. Raportet u aprovuan nga të thuaja 1-0, dohet nuk pati vrejtje, dhe pse pata theksu një ndërvrejtje që ka qenë blokimi i faqes internetit nga personi që ka administru faqen e internetit, kërkush nuk e pata arsyshme, dohet të jep sharimet në atë reagim, në raport, dhe gjithë materiali i raportit u është dërgu delegatëve pas kërkesës e tyre që ti kemi të dokumentuara. I kam dërgu në adresë të kryetarëve të nëndegve dhe delegatëve të atyre që i kam pas adresët. Gjithashtu është rezultat se mos harrojmë se këtë vit, dy javë para se të marrë kuvendi, festuam ose shënuam 25 vjetorin e Degës e LDK-s në Zvicër, pra ishte në Gladbruk të Syriut, ku ishte ndër manifestimet më festive, më dinitoze, që u është organizuar, ku patëm një pjesëmarrje edhe me mosafirë të ndryshëm,
por dhe me, që na nderuan dhe mosafirë të partisë zvicrane të kryesuar nga sekretarja generale CFAP-s zonja Beatrice Vertli. Gjatë procedurës së kuvendit, pas raportimit, i dhash me qëllim këto detaje për hir të shikuesve që të jenë në ngjarje. Po jemi falënderues, po. Gjatë pas procedurave të raportit që u dhan, filluam me procedurën e kuvendit, me procedurën zgjedhore. Në fillim kërkova që të plotësohet kryesia punës, pastaj që të zgjedhen komisionet zgjedhore, që në rregullore dhe statut duhen patjetër që të zgjedhen, nga një pjesë e delegatëve që dhe shumica e përkrahit nuk pranohen që të formohen komisionet zgjedhore, ashtu si që parashis statuti i LDK-s. Si pas statutit duhet formohen komisionet, tri komisionet, dhe është komisioni verifikus, kandidus dhe komisioni për numërimin e votë. Dhe pasi e cita si propozim, dhe nuk deshën që ta aprovojnë këtë propozim, vazhdo me propozimin tjetër që neve në mjafton vetëm një komision dhe ai duhet qëtë komisioni për numërimin e votë. Dhe ishtë në basë të regulores lidhjes demokratike të Kosovës, vetëm se një komision? Jo, nuk është. Dhe praktikisht, dhe të hapi par i shkeljes të regulores është edhe kjo. Dhe pastaj vazhduhe me procedurët, po skandali ma i madhe ishte kur nga ky komision për nëmërimin e votave u kandiduan edhe kandidat nga ky komision për në kryesi. Këtu ishte dhe të një shpërputhje me regulorën dhe statutin. Dhe gjatë procedurës e kuvendit, ju vetë këni qenë edhe dëshmitarë, pas si u verifikum edhe delegatët, gjatë procedurës ka patur dhe të paknarësi, edhe në filim dhe të ka patur paknarësi për mos përshirin e gjithë delegatëve në listë, që ne nuk i kemi vrejtë, mirë po ndërkotë dhe ato paknarësi vinin duke ushtuar, dhe në vazhdim pas zgjedhjes e kryetarit të zotit Shefqet dhe Brani në cilësin e kryetarit të degës e LDK-s në Zvicër, dhe vazhdimi procedurës, pastaj aje ka udhëheq kuvendin, sepse ashtu ishte rregulluar me... Zotit Latifi, më falë, më duhet ju ndërprej këtu. Do të që nga fillimi i kuvendit është shkel statusi Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke formuar vetëm se një komision zgjedhor, edhe a i ka qenë në komision zgjedhor i numërimit të votave. Vetëm komisioni për numërimin e votave. Po, një pytje tani vjen ju si organizues i kuvendit, do të të nga hapat e parë. Keni pas mandatin që të ndërpreni kuvendin, pas e filon në atë mënyrë me shkelje, apo... Une kam procedu, dohet kam kërku vullnetin ose aprovimin e kuvendit. Dë vazhdojmë kështu, kuvendarë dohet shumicën kanë pranu, dohet këtë formë të shkohet. Të vedishëm që po bëjnë një punë të mirë, mirë po ndërkohë dohet u vrejtë se po shkeljet procedura e... procedurat e të regulluara me regulluara dhe statut. Me ju kuptaj. Do të kuvendi i 10 majit faktikisht është anulluar nga Lidhja Demokratike në Kosovë. Qka presin tani dega e Lidhjes Demokratike tu në Zvicër? Do të ketë tani një kuvend tjetër? Kuvendi i degës, për fatë e keqë, për flasëve, sepse kërkush nuk e ndinë vetën mirë, nëse është hera dy që shkilët,
që anulohet një kuvend i degës së LDK-s në Zvicër. Herën e parë ka ndodhur para 8 vjetë, kur është bërë, janë futur në listë më tepër se 101 delegat nga ish-kryesia më pashme, do të para 8 vjetë, dhe do të praktikisht shkilet dhe anulohet ai kuvend. Pastaj shkelja tani anulimi i këtij kuvendi do të bëhet prapë nga jo nga teprimi me futjen në listë të shumë delegatë më tepër se 101, mirë po bëhet shkelja në procedurë. Në tash gjatë kuvendit ju ishit dëshmitar se mbi 30 delegatë lë shumë kuvendin, shenjë pak nërësie. Dhe në momentin kër ata lë shumë kam tërhekë vërejtjen, se momentin këta që do të bëjnë ankesë, pambarësisht vendimeve që do të merren nga komisioni për ankesa dhe para shtresa, unë do të respektoj vendimet e kryesisë apo të komisionit për ankesa dhe para shtresa. Dhe këta delegatë... Do të t'ju i keni informuje kryetarin e posa zgjedhur? Mos shkojmë me këto procedura, se nuk bënë. Me gjitha ta, ai vazhdoj që në komisionin për numërimin e votave të futën dy kandidatë nga komisioni për numërimin e votave në kandidatë kryesisë. Ajo, si mbas regulores, lidhë të më të gjështë? Absolutisht, na nuk mund të shesim filozofie, të shesim demokrasi dikujt, kur ti veti shkelë me dykon. Ok, zëtit Latifi, që të këdhemi prapë në këtë temë, në bisedën e lirë që kishim, ju më thëtë se në kuvend ka pas edhe kuvendarë, cilit kanë ardhen pa mbajtur kuvendin, edhe pa qenën antarë, cilit nuk e kanë paguitën, do thotë antarësien e lidhës demokratike. Shqone, në fillim, thashtë dhe, vullneti i mirë ka qenë dhe dëshira që sa ma shumë të ofruen, do të si antarësia, dhe të kemi një organizim gjithë përfshirës në tërë Zvicrë. Ju e dini faktin se një javë për para, dy javë, sa e kishte LDD-ja pa të shprej interesimin që të kthehet në LDK. Dhe në bas të marveshjes ose pajtimit të kryesis, u vendosë që delegatë do të një përfarsuzve të LDD-s të ofruat një do të një 4 vende për delegatë. Dhe në ratë ndërko janë bëhë 5 pa mbajtjet kuvendit. Do të të kanë ardhën... Pa kërfar procedurët të përfarsimit. Do të nga kuvendet që ata do të kanë pasë për obligim me mbajt kuvendet në përnëndek. Edhe kjo është shkelje regulore? Një ndër shkeljet. Me gjitha to ka patur edhe delegat të tjerë që pa mbajtër kuvendet kanë marë pjesë në kuvendet. Do të nga ankesa që është bërë dhe dëshmuar nga delegatët e degës e LDK-s në Zvicër, kuvendit, në komisionin për ankesa dhe para shtresa, është dëshmuar të thotë dhe është konstatu se janë shkel regulorja, është shkel regulorja dhe statuti do të duke futur në kuvend delegat të pa përfarsuar ose pa mbajtur kuvendet zgjedhuar në përnëndegat përkatëse. Dhe nuk janë pakta, janë rreth 10 vetë, sa e di, sa kam informacione, dhe tash ne nuk mund cilëmi komodë që kur gjësë ka ndodhë rreth neshë. Është një fakt i kryer, ne duhet të reflektojmë, të bisedojmë, janë shkelje që të gjithë mbajmë nga pak përgjësi, për këto shkelje, dhe për lejimin e kësaj procedurë. Një rast tjetër që ndër shkeljet që është bërë, është komisioni, që nga një komision për numërimin e votëve, kandidohen dy antarët kryesis dhe futën kryesi, praktikisht i bjerë që ata dy antarë të kryesis i ka nëmru votat e veta. Plus asaj, gjatë gjithë procedurës komisionit, normal nuk lejohet laps me pasmë në dorë, do të ndërsa njerë ndër kandidatët vazhdimisht ka rumëllaksu... Do të të kandidatën e preferuar, apo? Kandidatët e preferuar, ati kuna i ka mungu votat.
Dhe do të thotë mbas këtyre shkeljeve, do të janë me fotografi që kanë dëshmuar edhe delegatët, vim të një konstatim, do të thotë që pe plot të drejtë kryesia dhe komisioni për shqyrtimin e ankesave ka ardhur një konstatim që ka pas shkelje. Dhe tash jemi në një fakt të kryer. Dhe automatikisht i bie që kuvendi do të thotë sugjerohet që të përsëriten kuvendit dhe si që ishte rasti me degën e Zvicës, njëtë ka qenë edhe me degën e Gjermanisë, por nuk jam kompetent të flasë për degën e Gjermanisë, sepse nuk i vetëm kam informacionet që kanë mbajt kuvendin e degës, pa u mbajt kuvendet në përnëndeg, dhe në degën e Klokotit. Pa, pa. Dhe në para se të vim të kjo, do të pas konstituimit të kryesisë, prapë në takimin e parë, do të kam tërhegi vretjen për këto shkelje që e në bo, dhe ju kam sugjeruar kolegëve të mi, që të jemi të kujdeshëm, pambarësisht vendimeve që do të vinë, unë do të respektoj gjdo vendim, nëse për të mirë apo për të keshë, unë do të respektoj se është një hierarki dhe ne duhet sillemi në bazë regullave që i kemi, do thot, të partisë. Do thot, lidhja demokratike i ka ato regullat e veta, shemëll pas gjithdo kuvendit kanë... Jo pse i ka regullat e veta, të lutëm, po në banë edhe përgjësi, lidhja demokratike, sepse është dhe antare partive popullore evropiane, dhe ka shi gjitha këtyre regullave, do thot, është e obliguar të i respektoj. Pambarësisht, do thot, dëshirave tona individuale që pretendojmë që ne jemi në regullë dhe gabimet janë njerëzore, mund të bëjmë, po nëse ato gabime konstatohen, verifikohen dhe ti nuk i pranon atër ti për s'dyti i shkel prapë bën shkeljet regullave. Dhe ne duhet të reflektojmë, degën e LDK-s në Zvicër për fatë, të mirë, kanë bajt gjithë ata veprimtarë, kryetarë në ndegësh, antarë të kryesive, dhe kanë dhonë kontributin maksimal për që të mbjetoj kjo degë që 25 vjetë, nuk është pak, dhe në momentin tash kur 25 vjetorin e festuam, dvim në një situatë që nuk kja do askusht... Një pytje, zoti Latifi në thoni, ju... Sa ko jeni antari i lidhjes demokratike? Që nga themelimi i lidhjes demokratike, për asë një milimetr, deri sot nuk jo kom largu me kontributin tim, atë ka qikun tam që ka kom pas, nuk jo kom largu, duke dhënë atë maksimumin për një LDK të organizuar mirë, për një LDK të fuqishme, për një LDK për një organizim, sepse isha i vetëdijshëm edhe në fillim, edhe si kryetar në ndegë, 25 vjetë kam qenë kryetari në ndegës Burgdorfit. Themelus edhe dëhët me bashkëpëndorët një atje, edhe 10 vjetë koordinatori në ndegëve të kantonit Bernit. Pastaj, dëhët, është djersa jone për bashkët, nuk është veqejimja, nuk duhet flasën në vetën e parë, një se une të bëjt diska. Për kundra zi, është djersa jone për bashkët, duhet reflektojmë dhe të reflektojmë për të mirë në organizimi tonë, për të mirë në komunitetit tonë, shqiptarë në Zvicër, që pambarësisht dhe problemeve të caktura që kemi, në duhet jemi të organizumë, sepse kemë obligime dhe ndaj gjeneratëve treja që në presin shumë nga ne. Po, dhe t'ju pysë për këtë pytje pak më vonë. Tani është edhe pytja, qëfar tani si lidhje demokratike e Kosovës degë në Zvicër? Do të vazhdoni ju, zoti Latifi, punën si kryetari lidhjes demokratike dhe deri kur? Po, tash nga anulimi i kuvendit zgjedhor, degë në Zvicër, do nga kryesia qëndrore, do të automatikisht kompetencat këthejen në kryesin e më pashme. Do të pash prap në betën ju kryesin? Sepse kem obligim statutor që ne të marim përgjësin për përgaditjen e përsëritjes një kuvendit të hëtë degës. Dhe kjo në takimin që patëm javën e kaluar me kryesin dhe kryetarët e në ndegëve,
morëm vendim bashkërisht që në fund të gushtit do të kemi dhënë si datë të preferume, pasi që tash jemi në prag të pushimeve, të mbahet një kuvent zgjedhor, gjithnim koordinim dhe me kryesinë qendrore, kuptohet. Po. Okay, këtë pyetje unë kisha edhe në plan t'ja bëj deri në Zvicër dhe kur keni caktuar datën, zoti Latifi, nëse do të ketë zgjedhje të reja, çfarë presni nga ky kuvent? Pres që mos ketë absolut nga ky kuvent, pres që mos të përsëriten gabimet që janë bërë. Dash zoti. Dhe duhet të punojmë, duhet të reflektojmë, që të mbahet i kuvendi mbarë, sepse është në interesin e përgjithshëm, nuk është interes individual, sepse ne gjithë këtë punë që e bëjmë falës, me vullnet mirë, askush nuk është pagu, letë ka qenë në periullat ndryshme ku degale dhe kësë ka pas fonde, ka pas dhët, po sot dhët, ne gjithë kontributin e bëjmë me betaturat vetanakët, me shpenzimet vetanakët personale, dhe nuk është e ndesh me tash të thirën në përmes rjetëve sociale apo gazetave që keqë përdojrë të emri. Mirë, ato nuk ndale në kur. Tani pytja është, do të kandidoni prap për kryetar LDK-s dega në Zvicër? Në këtë kuvend i cili do të, që ju pretendoni do të mbahet? Që thamë të drejtën, edhe në këtë kuvend që është mbahet, do të askujtë si kam thonë, as kam lëbu që do të garoj. Ishte vullnet, fani, ishte vullnet i disa nëndegve që pranoj kandidaturën dhe une e kam pasi obligim dhe tyre që me pranun, do të nuk desha që që të janë ashkaluje vullnetin e tyre, dhe kam pranum të sfidohem, pambarësisht dhe thot që pat ishte një garë me disa kandidat, dhe unë e shos i vlerë, pambarësisht dhe thot mos pajtimeve nga njerë që dalin, po unë e shos i vlerë kandidimi me shumë kandidat, dhe këtu duhet mendoj se edhe në të ardhme, duhet mendoj që pambarësisht dhe thot preferencave individuale që kemi ndaj dikujt, është mirë që të ketë prap interesin për sa ma shumë kandidat, sepse një garë fair do të ndimon të mate për edhe me ide edhe me projekte organizimin e degës. E në të unë i shkurt ju lutëm, qëfar presin simpatizantët e Lidhjes Demokratike degë në Zvicër, kur dje se kohë të fundit, LDK ka fillu e një bashkëpunim me CVB-n e Zvicrës, me disa kandidatë që të kandidojnë edhe për në parlamentin Zvicran? Presin shumë. Shumë? Shumë presin. Unë kujtoj edhe bashkëpisedim me miqë dhe bashkëveprimtarët tanë, fillimi bashkëpunimit me partinë CVP për degën e LDK-s në Zvicër, po edhe në për LDK-n në veçanti, ishte në dërgjarjet ma të sukseshme, më në thamë dohet vitet e fundit që kemi pas ndër aktivitetet ma të sukseshme, sepse arritëm që në përmes një bashkëpunimi të kapim edhe atë grepin e integrimit që atë shumë ishte i nevojshëm, për arsye se kishim shumë veprimtarë, po edhe tri që dëshironen që jepnin kontributin e tyre dhe nuk e shinin hapsiren ashtë sa duhet. Ndërsa me fillimin e bashkëpunimit, dhëtë në patëm rast, dhe kemi ende rastin, dhe në vazhdim mendoj se duhet mos të arshojmë këtë rast, që të punoj bashkarisht, që kandidatët që kemi propozu me vullnetin tonë, që të kënë sukses, dhe të arrinë suksesën dhe në përfarsimin jo vetëm interesave të komunitetit tonë shqiptarë, apo të LDK-s, po edhe këtë komunitetit, po edhe interesat e qytetarëve zvicranë. Sepse të gjithë kandidatët kanë edhe në shtetësin zvicranë, dhe përfarsojnë edhe interesat e qytetarëve zvicranë, do të. Mirë po ne, atyre u duhet më bështetja, në prapavi, u duhet më bështetja, sepse në përmes potencialit tonë që kemi, si kadrovik, si organizus dhe gjithë përfshirës në gjithë Zvicrën, kanë mundësi që dëpërton zëri i ynë, i
krijimet tanë, zëri i shqiptarëve, edhe në institucionat më të larta të vendit, siç është parlamenti, apo në kantone, apo dhe në qytetet përkatëse ku garojnë kandidatët shqiptarë. Zoti Latifi, 31 maj 2015 u mbajt në Kosovë Kuvendi i Lidhjes Demokratike. Ju ishit prezent në këtë kuvend, ishit ju të ftuar atje? Po, kam qenë i ftuar, kam qenë sepse unë për 8 vite edhe nga pozita kryetarit të degës, kam qenë edhe antari këshillit përzgjedhshëm të LDK-s, dhe kam qenë i ftuar nga vetë kryetari akademik Isa Mustafaj dhe kryesia e LDK-s, dhe në konsultim me kryesinë ekzekutive dhe i kam njoftu për ftesën, kam qenë i ftuar në cilësinë e musafirit, dhe do të është natyrshme se pas një anulimit kuvendit do të nuk mund të shkosh si përfarësues. Po pikrisht se ka qenë atje edhe zoti Sheqet Dibrani, mirë po nuk është lejuar që të hyjë brenda në kuvend. Për fat keq, zoti Sheqet Dibrani, unë nuk e di, do të thotë, edhe pse kam pas një uri, do të thotë, ai një javë përpara ka pas një uri që është anuluar kuvendi. Dhe shkon, do të thotë, me qëllim më tepër destruktiv, për të bërë zhurmë mediale, që më tepër dëmtoi organizimin e degës se sa diçka që përfarsoi, sepse ti nuk mund të shkojsh me një dasëm i paftuar, nëse nuk je i ftuar. Ti mund të shkojsh në mënyrë tjetër, ka shumë me zgjedhur, Sheqet Dibrani, por në këtë formë duke shkuar dhe ti përdor mediat dhe të përdor gjithmonë do të ato cilësimet më të ulta që vinë për liderin, për kryesinë e LDK-s, dhe prapë në fund shkon dhe t'i thua se unë jam musafir, a bërë me himrenda, do të kjo nuk përkon me logjikën normale të një organizimi. Unë kam shku, do thëtë, si që thashe dhe ma herë, në basë ftesëve, një ditë para se të mbahet kuvendi, ndërko ka marrë një telefonat nga zoti Sheqet Dibrani, se kam shku, mu ka kërsnu në përmes telefonit se nuk guxon më jam si Prishtinës, dhe mbeta për një moment i hutuar se nuk guxoj më jam si Prishtinës, atëherë i kam thonë që unë nesër do të jem në ora 8, do të jem atje, dhe kam dëshirë mu taku edhe me juve. Këtë e në pak si të pështira. Falimderit për gjitha këto, zoti Latifi. Ne jemi edhe pak në fund të kësaj gjithë cilën e kemi planifikuar për këtë bised me ju. I komën edhe disa pytje të shkurta, po para se të kalojnë këto, do t'ju pytja, keni edhe diçka tjetër për qëtu rrëth komplet nga fillimi i kuvendit deri në marrimi edhe deri te kjo bisedë që ishim tani. Po tani procedurat janë ato që ishin, do të shkelja e procedurës është konstatuar. Edhe unë kujtoj se këto unë i kam përmendur edhe publikisht i kam dhënë arsye. Tash do thotë nga ju aq sa i keni ju tash kompetencat nga kthimi prap si kryetar i Lidhjes Demokratike në Zvicër, ju e keni caktuar datën e mbajtjes kuvendit apo kohën prafërsisht? Jo, ne kemi dhënë mendimin tonë si kryesi në konsultim me kryetarët e nëndegve, që për ne do të kishte me qenë e pranueshme do të pas këtyre që ndodhen, fundi i gushtit. Kemi marrë parasysh pushimet verore, pas taj një përgaditje dhe mirë, po nuk është e saktë edhe fundi i gushtit, do të përmbarët nga dinamika e përgaditjeve, sepse ne pa tjetër duhet mbajmë edhe në disa nëndekë që s'kanë pas kuvende, duhet mbajmë kuvende. Do të të gjdo nëndekë, duhet të mbaj kuvendin që tjetë... Ato që s'kanë pas. Ato që s'kanë mbajt kuvende, duhet mbajt. Ju kuptaj. Por edhe ato nëndekë që mendimi im është ashtë, po edhe i kryesisë, që nuk kanë, që në kuvendet që i kanë bëjt, që s'kanë pas përfarësues të degës, duhet përsëritur. Po, a ka pas edhe kuvendar, në kuvendet i cilët kanë qenë,
edhe nuk kanë paguajtën antarësinë, si po, si janë rregullat e Po, ka pas, ka pas normalisht, edhe unë... Edhe ai nuk ka drejtë të votojë? Absolut, nuk ka drejtë të votojë sepse nuk është e moralshme ti të shetish, dikujt mend se unë jam garoj për një post dhe vetë nuk pagun antarësi. Ne nuk është e moralshme, çdo subjekt, çdo parti, çdo shoqat, pavarësisht do t'i ka rregullat e veta, kurdo që është, dhe mos ta paguish antarësinë ti, edhe të garon për një post, kjo nuk është e moralshme, do thotë. Unë nuk jam policë që secili t'mja kërku librezën, apo mirë po, secili duhet të reflektoj edhe t'jetë vetë nivelin e kërkesave, plotësimit rregullore apo të respektimit të statutit të subjektit që i takon. Tani vjen edhe një pyetje Kosova. Tash lidhja demokratike në Kosovë, sa është e interesuar që të avancoj punën edhe në Zvicër, flasim jo në Evropë, që sa më tepër të ofrohen erinia rreth lidhjes demokratike të Kosovës. Në LDK do thotë në Zvicër. Më kujtoj që në fillim ne duhet faktorizohen si komunitet. Dhe faktorizimi jonë nuk më varë do të nga vetëm nga njëra anë, mirë po edhe me mbështetje në institucioneve të Republikës Kosovës, por edhe të subjektit që ne i takojmë. Një koordinim i dy anëshëm do të faktorizonte dhe do të afuqizonte organizimin e mërgjimtarve këtu në Zvicër, sepse është një potencial që duhet shfrytzuar për të mirën e ndërtimit të vendit tonë, edhe pse ka pak narsi apo të momentit, me gjitha të duhet gjithë forma dhe të motivohen njerës të shfrytzohet kjo potencial si kadrovik, ka njerës që mund të kontribojnë, po edhe financiar, të ke parasysh vetëm kohët e fundit, jemi dëshmitarë që potenciali financiari shumë marginëtarve këtu në monges të kanalizimit, orientimit në investime në Kosovë, kanë fillua këtu me shumis të blenë objekte, banimi, shtëpia, po pambarësisht, në vend se të orientohet, monges e koordinimit është. Kujtoj kjo qeveria re dhe unë kam pasur edhe takime dhe me... Po, atër e zotë Latifi, qka e përësit një diasporën për vendlindje? Vendlindja nuk mund të krasohet me azuti pamër parasysh, mund të jetojsh edhe të njetën diku jashtë, mirë po i ki lidhjet shpirtërore që nuk mund të ikish. Të gjithë ne duhet të reflektojmë, do të adheu është adheu dhe nuk mund të ndryshojmë me asgjën, nuk mund të ndryshojmë, pamërësisht që ne një pjesë bukur të mirë tjetës e kalojmë në jashtë vendit, mirë po ndjenja për adheun, për vendlindjen është tjetër gjë, dhe thuhet një thonjë e presidentit Amerikan që mos pyetë se çka bëri vendlindja për juve, po ti çka bëre për vendlindja dhe për adheun. Dhe këto janë, për mua janë thelpsore, janë, ka ndonjëherë pak nërësi të momentit, por ne nuk duhet dërzohemi, duhet punojmë vazhdimësi dhe t'i kalojmë dhe të këto sfida, këto probleme që mund të ndalen gjatë rrugëtimit tonë të përbashkët, mund t'i kalojmë me mirë kuptim. Zoti Latifi, para se të jap edhe një pytje të fundit, unë do t'i pyqa edhe një, keni edhe diçka me shtue nga gjithë kjo? Ju ka shpëtu në diçka që mendoni se duhet tjetë në këtë intervjist? Mendoj se është nevojshme që gjithë veprimtarve të lidhjes demokratike të Kosovës, kryetarve të nëndekve, unë e kuptoj frustimin e momentit që mund të qëtësohen dhe të reflektojnë. Të reflektojnë sepse të gjithë e kemë një qëllim. Nuk mund të flasim tërë ditën dhe të thirëmi në filozofin rrugovjane dhe të tanë kohën të shajmë, të ofendojmë, të etiketojmë. Nuk përkon, filozofia rrugovjane nuk përkon
me dy anë, edhe shaj, edhe... edhe do thot, kultura rubaviane, këton nuk i... Absolut nuk, do thot, mu ma kujton, edhe ndë njëherë jemi vetë dëshmitar, të legjende se kalas Rozafës, dikush prish, ndërtot ditën, ndërsa dikush mundohet me rënunatën, dhe këto nuk na duhen. Ne duhet të ikim këtyre problemeve, duhet të ikim me gjakftërsi, të qëtësomi, të reflektojmë. LDK nuk është ase Haki Latifit, ase Isa Mustafës, ase Fatmir Sidiut, ase Vjosa Osmanit, apo dikuj tjetër, pamvarsisht. LDK është e antarësis, e vullnetit shumicës, dhe vullnetit shumicës duhet të respektohet. Shumë faleminderit, zotë Latifi. Tani është edhe pyetja fundit, cilën ne kemi përgatitur. Radio Televizioni Syri Blu, një dritare mediatike e vetmja në Zvicër. Na thuani rreth Televizionit Syri Blu, ashtu shkurt, sipas mendimit të tij tuaj. Për fat të mirë, unë jam edhe dëshmitar i fillimit dhe iniciativës parë kur keni marrë, do thotë, për themelimin e një mjeti medial kështu në televizionit Syri Blu, dhe unë shfrytëzoj po ashtu prezencën time sot këtu që t'ju përgëzoj. Faleminderit. Për idenë, për këtë projekt mjaft të qelluar, që televizionit Syri Blu si një dritare e vetme këtu në Zvicër, po dhe për margjimtarët jashtë bendit, të realizoj programe dhe qëllimin që ne dobi të komunitetit, ne dobi të shqiptarve, ne dobi të qytetërimit, pavarësisht të ruajtjes traditave tona, të ruajtjes së gjuhës, të ruajtjes së kulturës tonë, mjaft të pasur që kemi, dhe kujtoj se fillimi është i mbarë, ju uroj sukses, kuptohet që keni edhe ju sfidat e juja, vështërsit e juja, po... Si me një vullnet të mirë, arrijën gjitha, kur e ki një qëllim të mirë. Zoti Latifi, une ju falemderoj edhe njere, ne mën komitet stafit e radio televizionit e lidhjes demokratike nga Syri Blu i dëshirojmë pun të mbarë, si gjdo herë që ka bo pun të mbarë, dhe suksesën të ardhmen. Falemderit edhe për ju. Shumë falemderit, Zoti Latifi. Gjithë mirë.